Presidenti Joe Biden ndodhet në Itali, takohet me Papa Franceskun dhe udhëhecit më të lartë të këtij vendi në prag të samitit të G20-s. Udhëhecit botëror takohen këtë fundjavë në Rom për të trajtuar çështjet thelbësore nga reagimi ndaj pandemisë tek kriza klimatike. OBSH thot se pandemia e koronavirusit është shumë larg fundit pasi rastet e infektimit dhe vdekjeve janë në rritje. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Shqipëri dy vendimet njëpasnjëshme të Këshillit të Lartë Gjyqësor rrezikojnë të kthehen në një pengesë për veprimet që Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë mund të ndërmarrë ndaj gjykatësve për shkelje të ndryshme. Delegacionet e Kosovës dhe Serbisë pritet të takohen rreth mesit muajit nëntor për të vazhduar bisedimet për çështjen e targave të makinave, por mbetet e paqartë mundësia e një takimi të nivelit më të lartë politik. Fillojmë me lajmet. Presidenti Amerikan Joe Biden po bisedon me presidentin francez Emmanuel Macron në Rom, takimi i parë mes tyre që kur marrëdhëniet mes dy vendeve shënuan një pikë të ulët pas marrëveshjes për ndërtesat me Australinë. Takimi synon riparimin e lidhjeve mes dy udhëheqësve. Më herët, presidenti Joe Biden, i cili mbriti sot në Itali për takimin e G20-s, u takua për bisedime me kryeministrin italian Mario Draghi. Zoti Biden u takua gjithashtu edhe me presidentin italian Sergio Mattarella. Zoti Biden e filloi udhëtimin 5-ditor të tij europian me një vizitë në Vatikan për të takuar me Papa Franceskun. Takimi u cilësua si një audiencë personale dhe politike që i paraprind samitit udhëheqësve të G20-s lidhur me çështje ekonomike dhe globale, ndjekur nga një tjetër takimi niveli të lartë mbi ndryshimet klimatike që do të mbahet në Glasgow të Skocisë. Presidenti dhe zonja e parë Jill Biden u mirëpritën nga kreu i familjes papale, i mëzot Leonardo Sapienza. Rreth mesditës, ata zhvilluan një audiencë private me papën për para një takimi më të gjërë, ku nga pala amerikane ishën të pranishëm dhe sekretari shtetit Anthony Blinken, këshiltari i sigurisë kombëtare Jake Sullivan dhe zëvendës shefja e kabinetit shtëpisë së bardhë, Jen O'Malley Dillon. Si kundër thamë, presidenti do të marrë pjesë nesër në takimin e udhëheqësve të vendeve anëtare të G20-s, ai do të shkojë më pas në Skoci për të marrë pjesë në konferencën e kombeve të bashkuara për ndryshimet klimatike. Korrespondentja e zërit të Amerikës, Peci Vida Kusuara, sjell një vështrim të çështjeve kryesore që do të shqyrtojnë udhëheqësit botëror. Roma është gati për takimin e udhëheqësve të G20-s, por presidenti kinez Xi Jinping dhe rus Vladimir Putin nuk do të jenë të pranishëm fizikisht, duke i krijuar një mundësi të mirë presidenti Joe Biden. The US and Europe will be there. Amerika dhe Evropa do të jenë atje, plot energji dhe të bashkuar si në G20-ën, ashtu dhe në konferencën e klimës, duke përcaktuar agjendën. Por nuk do të jetë lehtë. Zoti Biden duhet të rikthej kredibilitetin e Washingtonit pas tërheqjes problematike nga Afganistani dhe acarimit me Parisin rreth marrëveshjes për ndërtesat me Australinë. It is about rebuilding. Në thelbë është ndërtimi i partneritetit transatlantik pas një gushti shumë të vështirë me daljen nga Afganistani dhe reagimin evropian ndaj situatës, bëhet fjalë për çështje konkrete. Klima, marrëveshja për taksën minimale globale për korporatat dhe ristrukturimi i borxhit janë vërtet rëndësishme. Is really important. Presidenti Biden do theksoj angazhimin për uljen e emetimeve deri në vitin 2030 në rreth 50% në nivelet e vitit 2005. Por udhëheqja globale amerikane për këtë çështje varet edhe tek agjenda e brendshme e presidentit për klimën, përfshirë tek paketa për shpenzimet në infrastrukturë dhe çështjet sociale që aktualisht ka ngecur në Kongres. Presidenti, për fat të keq, nuk do të jetë në një pozitë të fortë për të nxitur vendet e tjera për angazhimet e mëtejshme më ambicioze për klimën. Transformimi gradual nga përdorimi i qymyrit është një mosmarrveshje kryesore, po ashtu dhe premtimi i vendeve të pasura për të ofruar 100 miliard dollar në vit në financime për klimën, për të ndihmuar vendet në zhvillim të paksojnë emetimet dhe të zbusin ndikimet e ndryshimeve klimatike. Në kontekstin e zbatimit zyrtar të marrëveshjes së Parisit, të çështjet do të ndikojnë në besimin në ndërcjell politik dhe aftësinë e vendeve në zhvillim për të ndërmarrë veprimin e lidhje me klimën. Kur flitet për pandeminë, organizatat humanitare thonë se vendet e pasura nuk arritën të përmbushin premtimet e vitit të kaluar të takimit të G20-s për të siguruar qasje globale të vaksinave, por në të kundër duke siguruar qindra miliona doza për popullsitë e tyre.
What we would like to see is them to clear. Do të dëshironim të shihnim që këto vende të pasura të përcaktojnë një afat i qartë dhe transparent për të ofruar doza kundër pandemisë për vendet e varfra. Një katolik i devotshëm, presidenti Biden zhvilloi një takim të gjatë me Papa Francesku në Vatikan për atakimeve të G20-s dhe për klimën. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë thot se pandemia e koronavirusit është shumë larg fundit pasi rastet e infektimit dhe të vdekjeve janë rritur. Ai foli në Gjenevë gjatë raportimit të organizatës lidhur me çështjet Covidit. Zoti Tedros tha se e vetmja mënyrë për të mposhtur virusin është bashkëpunimi global. Cases and deaths from COVID-19. Numri global i rasteve të raportuara dhe vdekjeve nga COVID-19 po rritet për herë të parë në 2 muaj, i nxitur nga një rritje vazhdueshme në Evropë. Është një kujtesë tjetër se pandemia e COVID-19 është larg fundit. Një nga arsyet kryesore që pandemia po vazhdon është qasja e pabarabart në mekanizmat për ta luftuar, tha ai duke kërkuar një shpërndarje më të drejtë të vaksinave. Vendet me të ardhurat të ulta përbëjnë 9% të popullsisë së botës, por vetëm 0.5% e vaksinave të administruara në botë janë bërë në këto vende, sipas OBSH-s. Ekspertja kryesore e organizatës, Sumja Swaminathan, tha se shpresonte që udhëheqësit e vendeve të G20-s që po takohen në Rom këtë fundjavë të jepnin përparësi furnizimeve me vaksina për vendet që kanë më shumë nevojë për to. The number of boosters that's being administered around the world. Sot numri i dozave përforcuese që po administrohen në mbar botën, afro 1 milion injektime në ditë, është trefishi i sasisë së vaksinave që administrohen në vendet me të ardhurat të ulta, që është rreth 330.000 doza në ditë, tha ajo. OBSH-ja kishte bërë thirrje për një moratorium për dozat përforcuese deri në fund të vitit, në mënyrë që ato doza të jepeshin atyre vendeve që kanë një nivel vaksinimi 9-4-5%. Shqipëria dhe Kina shprehën sot vullnetin reciprok për zgjerimin e shkëmbimeve ekonomike, tregtare, kulturore si dhe diplomatike e politike mes tyre. Kjo u bë e ditur gjatë takimit mes ministres së jashtme shqiptare Olta Gjaçka dhe homologut saj kinez Wang Yi, i cili ndodhet në Tiranë, në kuadër të një turi rajonal. Në qendër, sipas njoftimit të ministrisë së jashtme shqiptare, ka qenë bashkëpunimi ekonomik dhe kulturor, lufta kundër pandemisë dhe bashkëpunimi në fushën e shëndetësisë si dhe ai në kuadër të nismave rajonale, si nisma 17+1 e Kinës, një platformë e cila synon zgjerimin e bashkëpunimit të saj me vendet e Evropës lindore dhe qendrore, por që shihet me shqetësim nga ekspertët për shkak të mungesës së transparencës dhe mënyrës se si kryen investimet kineze. Një vend të veçantë në bisedime, sipas njoftimit, ka zënë shkëmbimi i mendimeve mbi bashkëpunimin në Këshillin e Sigurimit, ku Shqipëria do të ulet për një mandat 2-vjeçar, duke nisur që nga janari i vitit të ardhshëm. Të dy ministrat nënvizuan deklarata e palës shqiptare, konfirmuan vullnetin e dy anshëm për të zhvilluar konsultime e për të bërë përpjekje të sinqerta për gjetur hapësira bashkëpunimit dhe mirëkuptimi. Dy vendime të njëpasnjëshme të Këshillit të Lartë Gjyqësor rrezikojnë të kthehen në një pengesë për veprimet që Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë mund të ndërmarrë ndaj gjykatësve për shkelje të ndryshme, si për rastin e një gjyqtare të apelit të Tiranës, për cilën ishte kërkuar shkarkimi, ashtu edhe më pas për dy gjyqtarë të apelit të Vlorës, për cilët ishte kërkuar mas disiplinore. KLGJ-ja ka vendosur pezullimin e procedimit disiplinor me arsyetimin se duhej pritur vendimi i formës prerë nga organet e vettingut. Pezullimi një procedimi disiplinor të kërkuar nga inspektoriati parashikohet në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, i cili në asnjë rast nuk e njeh vettingun si shkak. Më shumë detaje na sjell materiali përgatitur nga korrespondenti ynë Arman Mero. Në 30 prill të këtij viti, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit vendosi të shkarkojë nga detyra gjyqtaren e apelit të Tiranës, Evjenisi Noimeri, për shkak se ajo nuk justifikonte dot burimin e pasurive të saj. Paralelisht, Inspektorati i Lartë i Drejtësisë kishte nisur procedimin ndaj saj duke i kërkuar Këshillit të Lartë Gjyqësor po shkarkimin e gjyqtares për këtë herë nga radhët e magjistratëve, duke qenë se ajo kishte më shumë se një vit që nuk paraqitej në punë, pasi kishte konsumuar një leje 2-vjeçare të marrë nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Zonja Sinojmeri vjen të ketë statusin e magjistratit dhe të përfitojë 70% të pagës deri kur të shprehet kolegji i posaçëm i apelimit. Por në 11 tetor, kërkesa e LD-s u pezullua deri në marrjen formë të prerë të vendimit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit.
Dy javë më pas, i njëjti argument përdoret sërish nga KLG-ja, këtëherë për dy gjyqtarë të tjerë të apelit të Vlorës, Petrita Lie dhe Nazmi Troka. Për ta, inspektoriati kishte kërkuar uljen e pagës për një vit si një mas disiplinore lidhur me një vendim për shikim masë e sigurie në kundërshtim me kodin e procedurës penale. Gjyqtari Petrita Lie i është kërkuar ndërkohë nga KPK-ja për mos justifikim të pasurisë dhe është në pritje të vendimit të KPA-s, ndërsa gjyqtari Troka është në pritje të vlerësimit nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Për të dy sërish, KLG përdori të njëjtin metër, madje shtriu dhe mëtej, nëse gjykatësia Lie ishte rasti i njëjtë me atë të zonjës Sinojmeri për gjyqtarin Troka, ndonse nuk ka ende asnjë vendim as të KPK-s, relatori i çështjes Maksim Çoku tha se vendimi që është marrë në shqyrtim për realizimin e këtij procedimi disiplinor është pjesë e objektit të KPK-s, kështu që do të ishte parakoshme një vendimmarrje për mas disiplinore. Pesullimi i një procedimi disiplinor parashikohet nga ligji për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në dy nene të tij, neni 126 dhe 145, ku saktësohet se pesullimi i hetimit disiplinor ndodh kur është duke zhvilluar hetim penal ose një proces gjyqësor penal, administrativ ose civil, në të cilat njëra nga palët është magjistrati dhe kur shkelja e dyshuar lidhet me të njëjtat fakte për të cilat do të merret vendimi. Në asnjë rast, përfshirja e një gjyqtari apo dhe prokurori në procesin e rivlerësimit nuk parashikohet si shkak për ndërprerjen e procedimit disiplinor. Në përgjigje të interesimit të zërit Amerikës për vendimin e fundit ndaj dy gjyqtarëve të apelit të Vlorës, KLG i bën një interpretim nenit 126, ndonse ai është taksativ në përcaktimin e kushteve për pezullim. KLG shpjegon gjithashtu se vendimmarrja është bazuar dhe në nenin 66 të kodit të procedurave administrative, nen i cili ngjashëm parashikon pezullimin nga një organ publik të një çështje për zgjidhjen e së cilës është kompetente një gjykatë ose një organ tjetër. Në këtë mënyrë, KLG i një procesi të rivlerësimit një superioritet të debatueshëm ndaj vetvetes apo dhe ILD-s, ndonse të dyja janë organe kushtetuese. Nga ana tjetër, rrezja e veprimit të vettingut është shumë herë më e gjerë, ndërkohë që KLG dhe ILD veprojnë mbi raste konkrete, të cilat jo detyrimisht përfshihen në rivlerësim. Vetë KLG-ja në përgjigjen e saj për zërin Amerikës pranon se për zotin Alie, shkelja e dyshuar nuk lidhet me faktet objekti procesit të rivlerësimit ndaj tij, e megjithatë preferon të presë përfundimin e këtij procesi. Ndërkohë që në rastin e gjyqtarës Sinojmeri, vetë KPK në vendimin e saj ka vlerësuar se shkelja disiplinore lidhur me etikën është kompetencë vlerësimi e KLG-s, duke qenë se periudha kur ka ndodhur është teja saj që përfshihet në rivlerësim. Nga ana e saj, ILD-ja në përgjigje ndaj zërit Amerikës u shpreh se inspektori i lartë Artur Metani nuk mund të bëjë komente apo deklarata jashtë procesit në lidhje me çështjet të cilat janë në trajtim, se ai është në pritje të vendimit të arsyetuar dhe se qëndrimin e tij ka shprehur në seancë. Gjatë seancës së 25 tetorit për dy gjyqtarët e Vlorës, zoti Metani ka kundërshtuar propozimin e relatorit, duke u shprehur se ashtu si dhe në rastin e zonjës Sinojmeri, i qëndron mendimit se KLG ka mundësitë ligjore për të vazhduar procedimin në fazat e mëtejshme. Pavarësisht interpretimeve, vendimet e fundit të KLG-s rrezikojnë të krijojnë një precedent problematik, duke ngritur një barrierë mbrojtëse për gjyqtarët, të cilët mund të jenë subjekt procedimesh të ndryshme nga ILD-ja. Vetë Këshilli rastin e gjyqtarës Sinojmeri përdori dy javë më pas, me 25 tetor, për dy gjyqtarët e tjerë. Antarja Birkena Ukpera e përmendi pikërisht me termin precedent kur doli në mbrojtje të qendrimit të relatorit, një precedent nga i cili mund të përfitojnë të gjithë ata, mes gjysmës së gjykatësve që ende nuk kanë mbyllur esapet me vettingun, por që do të gjenin kështu një mburoj dhe shkeljeve të mundshme. Për zërin Amerikës, Armand Mero, Tiran. Në Tiran, si pas një studimit të qëndrës FOL, vitet në fundit në sistemin e drejtësisë u regjistrua një numëri konsiderueshëm denoncimesh për krimet e narkotikve dhe të korupcionit. Kjo tregon si pas ekspertve guximin dhe pritshmërinë e lartë të qytetarëve ndaj institucioneve të reja të drejtësisë. Megjithatë, sipas tyre, në punën e sistemit gjyqësor vazhdon të ndikoj kultura e mos ndëshkimit korrupsionit, mosgjetja e provave të plota për të mbështetur akuzat, si dhe perfeksionimi akteve korruptive. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Në Tiranë, qendra studimore FOL publikoi sot rezultatet e monitorimit një vjeçar të denoncimeve në prokurorinë e Tiranës dhe në spaksi dhe shqyrtimin e tyre nga sistemi gjyqësor. Bëhet fjalë për ecurinë e gjykimit të mbi 1900 çështjeve penale për 41 lloje të ndryshme krimesh. Mbi 60% e tyre i përkasin kriminalitetin në fushën e drogave, kultivim, prodhim, shitje dhe përdorim të narkotikëve. Drejtuesja ekzekutive e qendrës FOL, Anila Hoxhaj, thotë se po shënohet një numër gjithnjë në rritje i denoncimeve për krimet e drogave, por laboratorët shkencor, thotë ajo, janë të mbingarkuar nga kërkesat e prokurorisë për analiza narkotikësh, gjë që ka ndikuar tek vonesat dhe mosfillimi i hetimeve për këtë çështje. Ka një fenomen
të shtuar nga monitorimi i kryer në kryeqytet, vërehet fenomeni i kultivimit të drogës, por kryesisht ajo që shikohet si risi është fakti i implikimit nga ana e policisë të kryeplegjve, por nga ana tjetër vihet edhe një numër i lartë i mosfillimeve se takon kategorisë së çështjeve të drogës Tiranës dhe bëhet fjalë për çështje për të cilat, sikurse është parë nga ekspertët e monitorimit të qendrës FOL, është vërejtur se laboratorët e policisë shkencore kanë qenë të mbingarkuar me kërkesat e prokurorisë Tiranës për të kryer ekspertizat. Pjesa më e madhe të miturve nuk marrin dënime për shkak të moshës së vogël dhe masave të vogla të narkotikëve që mbajnë me vete, ndërsa denoncimet e shtuara për përdorim droge nga të miturit, shumica po jetohen në gjendje të lirë. Nga ana tjetër janë regjistruar 578 denoncime ndaj krimit korrupsionit, shkeljet barazisë në tendera, kur institucionet më shumë të paditura janë Agjencia e Kadastrës, Inspektoriati i Mbrojtjes Territorit, Operatori i Shpërndarjes së Energjisë Elektrike, Pushteti Vendor, Mjekësia dhe Prokurimet. Sipas autorëve të studimit, numri i denoncimeve për krime dhe korrupsion tregon guximin në rritje të qytetarëve dhe pritshmërinë e tyre të lartë në institucioneve të reja të drejtësisë, por ky ritëm denoncimesh mund të ulet përsëri, thon ata, nëse opinioni qytetar vren se zyrtarët e denoncuar nuk dënohen për shkeljet që nisin nga shpërdorimi i detyrës dhe deri tek abuzimet e rënda me fondet publike. Por ajo çfarë është më shqetësuese në fakt dhe do e shikojmë në të gjitha veprat penale të korrupsionit, është që si në rast kur veprat penale të korrupsionit janë kallëzuar nga qytetar, edhe në rastet kur janë kallëzuar nga përfaqësues të institucioneve publike, vendimarrjet e mosfillimit nuk janë atakuar në gjykatë. Kjo është një tjetër shqetësim që ne kemi ngritur, sepse në rastin ndodhemi përpara qytetarëve të cilët ndoshta ndodhen në kushte socioekonomike të rënduar dhe nuk kanë mundësi të pajtojnë një avokat që të realizojë pikërisht kundërshtimin e vendimarrjes së mosfillimit nga ana e prokurorit. Grupi tjetër më shumë i denoncuar për korrupsion nga qytetarët është vetë sistemi i drejtësisë, gjyqtar dhe prokuror. Në rastet e denoncuara për korrupsionin përmenden rrushfete nga $10 dhe deri tek shkeljet e abuzimet me prokurimet publike në shumë të mëdha. Sipas autorëve të studimit, faktorët me ndikim të madh në këtë gjendje janë niveli i lartë i pandëshkueshmërisë së korrupsionit, pafuqia e autoriteteve për të ngritur akuza me prova të plota, si dhe perfeksionimi i korrupsionit nga zyrtarët qendrorë dhe vendorë. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Delegacionet e Kosovës dhe Serbisë pritet të takohen rreth mesit të muajit nëntor për të vazhduar bisedimet për çështjen e targave të makinave. Por mbetet e paqartë mundësia e një takimi të nivelit më të lartë politik. Udhëheqësit e të dyja vendeve thanë sot se janë në komunikim me ndërmjetësuesit e bisedimeve në Bashkimin Evropian rreth çështjeve që mbeten të hapura dhe nga të cilat varen mas të madhe se kur mund të vazhdojnë bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy palëve. Mosish njofton korrespondent ynë, Leonat Sheu. Përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë mund të takohen nga mesi i muajit nëntor për të vazhduar diskutimet rreth përdorimit të targave të makinave, një nga pikat e marrëveshjes së 30 shtatorit që i dha fund krizës në veriun e Kosovës rreth kësaj çështjeje. Por nuk ka ende ndonjë shenjë për takim të nivelit të lartë politik në procesin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë thanë të premtën se janë në komunikim me Brukselin rreth çështjeve të hapura dhe shkëmbimeve në distancë të mospajtimeve midis palëve. Javën e kaluar ekipi i përfaqësuesve të boksit të Kosovës nuk u lejua të hyjë në Serbi për të marrë pjesë në kampionatin botëror të boksit në Beograd, duke nxitur reagimin edhe të Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të premtën se çështjet e tilla trajtohen në Bruksel edhe jashtë takimeve ndërmjet palëve. Bllokimin që u bëri bokserve tonë Serbia në kufi e shpërfaqi edhe njëherë fytyrën dhe thelbin e saj si shtet për ata të cilët kanë pasur dilema. Natyrisht që të gjitha këto çështje adresohen edhe në Bruksel, këto do të adresohen edhe para se të ketë takim në Bruksel, sepse ne jemi vazhdimisht në komunikim me ta përmes letrave që u adregojmë. Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha ndërkat se po pret nga Brukseli një përgjigje rreth qëndrimeve të autoriteteve në Prishtinë se nuk do të ketë ndryshim të kushtetutës së Kosovës për hir të themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, që është pjesa më e vështirë e bisedimeve. Beogradi kërkon që kjo të jetë kryetema e takimeve të ardhshme. Të njëjtën zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për Evropën Jugore dhe Qendrore Gabriel Escobar tha se bisedimet janë rruga më e mirë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Together we made clear that the dialogue is the forum
Dialogu është forumi përmes të cilës të dyja palët duhet të punojnë të si të barabarta për të zgjidhur mosmarrëveshjet e tyre dhe për të normalizuar marrëdhëniet, dhe ideale do të ishte që kjo të bëhej përmes njëjës së ndërsjellë, tha ai. Presidenti Sërb tha se vendi të tij nuk i duhet njëja e Kosovës, ndërsa theksoi se Shtetet Bashkuara nuk do të ndryshojnë qëndrimin e tyre për rreth pavarësisë së Kosovës, në të cilën, tha ai, kanë investuar shumë. Ai vuri theksin tek sista qëndrimi i Zotit Escobar, se palët duhet të zbatojnë tërë ato që kanë nënshkruar në Bruksel. Normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve është kusht për afrimin me strukturat e Bashkimit Evropian, një synim që mbështetet nga Shtetet e Bashkuara, që kohët e fundit kanë dërguar sinjale më të forta për përfshirje më të madhe në përmbushjen aspiratave të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për integrim. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Premtimet e udhëheqësve botror për të ulur sasinë e gazrave që shkaktojnë efektin serr janë vetëm një pjesë e hapave që duhen ndërmarrë për të parandaluar katastrofën nga ngrohja globale. Ky është paralajmërimi i Kombeve të Bashkuara para takimit të rëndësishëm të nivelit të lartë mbi klimën që mbahet në Glasgow të Skocisë javën që vjen, gjatë cilit udhëheqës botror do të përpiqen të gjejnë një emërues të përbashkët mbi veprimet për të luftuar ngrohjen globale. Në takimin e nivelit të lartë për klimën në Paris në vitin 2015, udhëheqësit botror ishin zotuar se nuk do të lejonin që ngrohja globale të ngrihej më shumë se 1.5 gradë Celsius krahasuar me nivelet paraindustriale. Por këto premtime nuk përputhen me politikat e tyre sipas një raporti të Kombeve të Bashkuara të publikuar të martën. Raporti paralajmëron se angazhimet e reja në prag të samitit të Glasgow për të reduktuar gazet e çliruara do t'i paksojnë gazrat që shkaktojnë efektin serr vetëm me 7.5% deri më 2030. Për të kufizuar ngrohjen globale në 1.5 gradë Celsius, duhet një ulje prej 55% e çlirimit të tyre. Deri tani kemi dëgjuar mbështetje politike për plane ambicioze, por veprimet konkrete ende mungojnë. Ndërsa ne po arrim vlerat e ngrohjes në 2.5 deri 3 gradë Celsius në vend të 1.5 deri në 2, thot sekretari i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Meteorologjisë. Çfarë nënkupton kjo për planetin dhe njeriun? Shkencëtarët thonë se ndryshimet klimatike kanë ndikuar në intensitetin e shkallës së nxehtësisë. Një raport i fundit nga organizata Chatham House llogariti se në botë në këtë shekull vdekjet e të moshuarve nga shkaktarë që lidhen me të nxehtin janë shtuar për 54%, duke arritur në 296.000 vdekje më 2018. Presim që rreth 400 milion njerëz të përballen me val nxehtësie në një nivel që do ta kenë të pamundur të punojnë në mjediset të hapura, thot shkencëtari Daniel Kugin. Valet e nxehtësisë dhe thatësirat kanë ndikuar shumë edhe në sigurinë globale të ushqimit. Dështimet e të korrave dhe shtimi i sëmundjeve, siç ishte murtaja e karkalecave në lindje të Afrikës vitin që shkoi, çoi në rritje të çmimeve. Gjatë 30 viteve të ardhshme, kërkesa për ushqim do të rritet 50% për shkak të numrit të njerëzve në planet, por edhe pritjeve për të ngrënë më shumë mish, veçanarisht në vende si Kina dhe Azia Juglindore. Njëkohësisht, ne vlerësojmë që rendimentet dhe të korrat të bien për 30%, thot Zoti Kugin. Temperaturat e larta shkaktojnë stuhi më të forta tropikale dhe përmbytje. Në periudhë më të gjatë, shkrirja e kullnajave do të rrisë nivelet detare duke rrezikuar qytetet bregdetare. Ndryshimet e mëdha klimatike sjellin edhe thatësira më të ashpra dhe më afatgjate. Shkencëtarët thonë se kombet e pasura duhet të përmbushin premtimin e tyre të vitit 2015 për të ndihmuar financiarisht vendet e varfra në luftimin e ndryshimeve klimatike. Pasojat e vazhdueshme dhe të mëdha që shohim nga thatësira, valet e nxehtësisë, problemet bujqësore, sjellin pasiguri ushqimore për të gjithë dhe shkaktojnë sëmundje. Ka një interes që parat e premtuara nga shtetet e fuqishme, ato 100 miliard dollarët në vit të premtuara në Paris dhe më herët, të fillojnë të shpërndahen. Në këto momente kjo nuk po bëhet, thot Zoti Kugin. Ndërsa udhëheqësit botror përgatiten për Glasgow, ndikimet e klimës për planetin dhe njeriu po rriten dhe po bëhen gati të pariparueshme.
A mundet që përveç angazhimeve aktuale të arrihet një marrëveshje e re globale për uljen e emetimeve? Organizatori i samitit, kryeministri britanik Boris Johnson, dha vlerësimin e tij të hënën. I'm very worried because it Jam i shqetësuar sepse mund të shkojë keq, mund të mos arrijmë marrëveshjen që na duhet. Është shumë vështirë, tha ai. It's very very difficult. Shkencëtarët thonë se rezultatet e samitit në Glasgow do të ndikojnë tek secili prej nesh në planetin Tokë. Disa gra nga vendet perëndimore që u bashkuan shtetit islamik thonë se kanë ndryshuar dhe janë gati të kthehen në vendet e tyre. Këto gra aktualisht jetojnë në një kamp në verilindjet e Sirisë, po strehon mira familje të luftëtarve të shtetit islamik. Rreth 2500 gra dhe fëmijë me lidhje me grupin terrorist të shtetit islamik jetojnë në një kamp refugjatësh në verilindje të Sirisë. Shumica u dërguan atje pasi forcat demokratike siriane SDF, të mbështetura nga Shtetet e Bashkuara, morën në kontroll bastionin e fundit të shtetit islamik në territorin sirian në mars të vitit 2019. Tani disa gra nga vendet perëndimore që jetojnë në kamp pohojnë se nuk janë më të radikalizuara dhe duan të kthehen në vendet e tyre. Jessica është pseudonimi i njerës prej këtyre grave e cila thot se është nga Franca. Jessica pretendon se ajo dhe një grup i grave të tjera në kampin e refugjatëve nuk e mbështesin më shtetin islamik. Ne jemi një grup i vogël, ndoshta 10 gra. Ne kemi ndryshuar, ne jemi të forta së bashku. Ne ndihmojmë njëra tjetrën sepse pjesa tjetër e grave nuk e pëlqejnë ndryshimin ton. Ato duan që ne të kthehemi në Daesh. Jessica dhe gratë të tjera që pretendojnë se kanë ndryshuar thonë se janë denoncuar nga gratë të tjera në kamp që ende mbështesin ideologjinë radikale të shtetit islamik. Një grua kanadeze thotë se u letësua kur militantët e shtetit islamik përfundimisht umposhtën në Sirinë lindore nga forcat amerikane dhe ato vendore. I think that for me I never had an ISIS ideology. Unë kur nuk kam patur një ideologji të shtetit islamik. Burri im ishte këtu dhe ai më tha të vija si infermiere dhe ai do të më mësonte. E vetmja gjë që kam mësuar nga shteti islamik ishte ajo që nuk duhej bër. Pra, unë ishta jashtëzakonisht e lumtur kur u shpëtova dhe kur pash amerikanët dhe forcat demokratike siriane. Për mua kjo nuk ishte diçka negative, thot Kimberly. Autoritetet lokale po bëjnë thirrje vendeve perëndimore të riadresojnë qytetarët e tyre, ndërsa disa prej tyre, veçanërisht gratë dhe fëmijët, janë kthyer, shumica mbeten të burgosur në këtë dhe qendra të tjera para burgimi në verilindjet e Sirisë. I rikthehemi edhe njëherë zhvillimit kryesor të ditës përpara se të ndajemi. Presidenti amerikan Joe Biden po zhvillon bisedime me presidentin francez Emmanuel Macron në Rom, takimi i parë mes tyre që kur marrëdhëniet mes dy vendeve shënuan një pikë të ulët pas marrëveshjes për ndërmarrjet me Australinë, takimi synon riparimin e lidhjeve mes së dy udhëheqësve. Më herët, presidenti Biden, që mbriti sot në Itali për takimin e G20-s, u takua për bisedime me kryeministrin italian Mario Draghi. Zoti Biden u takua gjithashtu edhe me presidentin italian Sergio Mattarella. Ai e nisi udhëtimin e tij 5 ditore europian me një vizitë në Vatikan për të takuar Papa Franciskun. Takimi u cilësua si një audiencë personale dhe politike që i paraprin samitit të udhëheqësve të G20-s. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, në Facebook dhe YouTube. Natën e mirë. شيء يعني ام دي بي انه اني يعني اصير ويا داعش كل الباص قتلوا نعم كنت موجود اني ونفلوا بيهم جابوا لك مره انت هذا الشيء اريد اعدمه من حياتي